أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Të ndëruar vlezër dhe shumë të ndëruar e motra muslimane, Elena Allahu Xhaleshanuhu, kemi thonë që shkurtimisht do të flasim tematika, gjëra të cilat janë të bukura, janë interesante, kanë dobinë vetë dhe vlerën e vet, por që në fund fundit edhe mbahen mend Elena Allahu Xhaleshanuhu. Sot me lejen e Zotit do të vazhdojmë me historikun e shkrimit të hadithit të profetit alayhi salatu wassalam. Dhe kemi folë herën e kaluar, folëm se si filloi të shkruhet hadithi i profetit alayhi salatu wassalam në kohën e të dërguarit Allahut. Sahabët e profetit alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, ishin shumë të interesuar dhe shumë të dhënë pas fjalës së Allahut që ishte Kurani. Qoftë për ta mësuar përmend, qoftë për ta regjistruar edhe për ta shkruajt në për rrasa, ose në për lëkur, ose në për mjetë, si që shkrujte në të kone për papirusen, qoftë në për kocka, dhe më thënë, si që shkrujte, se kemi folë edhe, o kemi bajt temat për shkrimin e Kuranit famlarë. Dhe gjithë pëthuise energjitë dhe gjithë për qëndrimin edhe vëmendjen e kishin të shkrimi i Kuranit, pasja i ishte e para fare pra fjale Allahu Xhaleshanuhu dhe rrëth fjale së Allahu të sidhen gjithë thjerat pëstaj. Atëhere, e mësonin përmenç, e mësonin atë njerëzve dhe e shkruunin e shënonin. Por kjo nuk do të thotë sa ato nuk kushtonin rëndësi për hadithin e profetit alayhi salatu wassalam. Por, do të gjesht e sahabët që disa për tyre nuk e pëlqenin shkrimin e hadithit, madje nga një herë dhe indalonin tjerët, kurse disa për tyre nxitni në shkrimin e haditheve të profetit alayhi salatu wassalam, flasim kohën e të dërguarit Allahut, paqja e Zotit qoftë me të. Ndërsa disa nxisnin në shkrimin e hadithit, edhe shkruanin edhe vetë dhe i shënonin hadithet. Dietarët e islamit thonë, prej tyre ishte El-Khatibu el-Baghdadi, prej dietarëve të hadithit kur trajton këtë çështje pra, thotë, sepse po të shohësh Ebu Bekri radhiyallahu anhu tregohet në një transmetim, domethënë që ishte transmetim, është transmetim i saktë dhe i vërtetë. Thotë shkruajti Ebu Bekri thotë mblodhi 500 hadithe të profetit alayhi salatu wassalam. I shkruajti, i përmblodhi domethënë me një material. Dhe thotë gjithë natën thotë kam ne thotë duke në siklet domethënë, saktë ne sa ne. E kur u gdhie nesër një, i thot Aishës, radiallahu anha, që ishte Aishë? Aishë ishte e bia e Bubekrit. I thot o Aishë, thot, mi jep, thot, ato 500 hadithe, thot, ku i ke shkruj, thot, edhe e mori dhe e dojë që fletë. Ndërsa Omeri, radiallahu anhu, do të në kohën e vetë, me i shkrujt, me i përmbledh gjithë sunetin edhe gjithë hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. U konsultu me sahabët, mori mendim prej tyre, bërje dhe istihare, e më fund fare, tha vallahi, tha kam frikë, tha që të bëj diçka tjetër, thot që njerëzit përqendrohen te ajo dhe të lejnë fjalën e Allahut. Prandaj El-Khatibu el-Baghdadi thot, sahabët thot në fillimet e Islamit nuk e shkruanin hadithin me atë përqendrim edhe me atë kujdes edhe me atë dhënje, domethënë e interesim siç shkruanin librin e Allahut Kur'anin. Edhe kjo thot vazhdoi edhe i pjesë kohës thot, edhe mbas vdekjes profetit alayhi salatu wassalam. Sepse akoma nuk ishte zonë vetë Kurani, akoma nuk ishte përhap, imagjino kishte fise që dikush kishte shku me imsu fen, po akoma nuk është se kishin dietar për çdo fise dhe për çdo popull, për çdo tre, islame dietarët shumë sahabët, kishte që ishin përhap, po jo se mundonin të gjithën. Ne dim që Kurani për herë të parë Kurani mas vdekjes profetit sallallahu alajhi wasallam u shkruajti në rin kohën e Abubekrit që u mbrojtë. Në kohën e Uthmanit, u shkrujt në një dialekt vetëm, edhe u bëhë disa kopje që u shmërdan trevat islam. Atëherë, sa të zeteve në Kurani dhe fjale Allah, që mos u nga të rote me hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, sa i që ishte në shkretir dhe merte, ky Kuran, ky hadith, të gjitha prej profetit sallallahu alayhi wasallam, dhe u nga të rote, atëherë dhe u falte me Kuran, apo dhe u falte me hadith. Kështu që i dhanë për parsi libri të Allah. Kur kaloi kjo fazë,
që zuri vend Kurani, në popullin islam edhe në imetin islam, fjale Allahu Gjeleshanuhu, fillon njerëzit duke kuptu, duke mësu, atëhere vlezër të ndëruar, filloj edhe hadithi që të shkruhej më me përkushtim, edhe të blidhe i feja ta mëmë, sepse neve thamë herë në kalume që hadithi nuk është më pak i rëndësishëm sa Kurani, sepse hadithi është po prapë prej Allahu Gjeleshanuhu, vetëm se nuk është fjalë direkt, sepse profeti a.s. nuk mund veproj, nuk mund t'japi fej nga qepi vetë, nga ana vetë, sepse këshu i teket profetit, Zotin Arrujt dhe Zotin Afalë. Por se, çdo gjë është me orientim prej Allahut, po ndryshe është Kurani që është fjalë Allahut, që për çdo shkronjë ka 10 sevape, ndryshe është hadithi që komenton Kuranin, domethënë edhe komenton fen. Ka shumë gjëra që janë tek hadithi dhe që janë tek Kurani. Shpjegimet e ibadeteve, farzat, gjërat, numrat, pra të gjithë rregullat, ka shumë gjëra që shpjegohen në hadith që Kurani nuk i ka përfshirë. Kështu që nuk mund të lehet hadithi janë të dy burimet kryesore të fesë, edhe Kurani, edhe hadithi. Po të shikosh, shkrimi Kuranit, tham neve, ka pas prej sahabëve që e shkrushin që kohën, shkrimi hadithit, fani, ka pas prej sahabëve që e shkrushin që kohën e profetit Alihi Salatu Veselam. Aliu radiallahu anhu, për shembull, Zoti qoftë i kënaqur me të, e shkruante hadithin, sidomos hadithet veçanta që kishin bosh për porosit veçanta, qoftë për vësijet, për shembull për trashëgiminë ose për testamentin, qoftë për gjëra të tjera që kishin bërë me rregulla islame, i shkruante dhe ja përhapte të tjerëve, ja jepte në mënyrë që të dinin ato detaje sidomos që nuk i ka përmendur Kurani. Muawiya ibn Abi Sufyan i shkruajti një ditë Mughira, el-Mughira ibn Shu'ab i thotë o shoku i profetit, normal që edhe Muawiya ishte vetë shoku i profetit, alayhi salatu wasalam. Më shkruaj thotë edhe më dërgo diçka thotë që e keni dëgjuar prej Resulullahit sallallahu alaihi wasalam. Imagjino sahabët me njëri tjetrin. El Mughira ibn Shu'ab i thotë, kam dëgjuar, i shkruaj domethënë edhe i çon, kam dëgjuar se profeti alayhi salatu wasalam ka pas ndalu antinin wa qal, ka pas ndalu që të merret robi me thashëtemin. Ky tha kështu, ai tha ashtu. Ky tha kështu, ai e tha ashtu. Merr ne çani, merr ne çani. Gjithashtu thot, ka ndalu thot me pyet shumë gjëra që nuk të interesojnë dhe ka ndalu gjithashtu që të shpërdorohet pasuria kot. Beraj ibn Azib, një prej sahabëve të profetit alayhi salatu wasalam, që transmeton edhe hadithin gjatë, hadithin e gjatë tek për shpirtin që thot ishim tek xhenaze, thot duke nejmë në një xhenaze, po pritim sa të varroste xhenazja. E thot, porinim thot në qetësi, thot, si kur mbi kokat tona kishte zogje dhe kishin frikë se mos me bisedën tonë të trembim, atëherë thot, derisa heshtin e prishi profeti alayhi salatu wasalam, dhe është një hadith i gjatë gati dy faqe që tregon për shpirtin e mirë dhe shpirtin e keq, ky është momentin që del si i vinejë i rrobat të tjera të mëra. Pra ky sahabi kishte nxënës të cilëve ju jepte dijen, edhe i thotë shkruajini majni shënim hadithet e profetit alayhi salatu wasalam. Imagjinoni. Gjithashtu Abdullah ibn Umeri nuk dilte nga shtëpia, transmetohet transmetim sak, nuk dilte nga shtëpia, nuk dilte nga shtëpia derisa të lexonte mirë, të lexonte mirë ato që kishte shënuar prej hadithëve të profetit sallallahu alajhi wasallam ti përsëriste. Sikurse edhe Enes radhiyallahu anhu kishte nxënës si i diktonte hadithet dhe ja mësonte atyre. Madi i thonte, o vëllezër, lidheni dijen me të shkruajtur. Por, personi i cili ka sevapin më të madh në këtë fush edhe në fillimet e veta, ka qenë Umer ibn Abdul Aziz, do më thënë si që përmendëm edhe herë në kalume, ishte prisi, i drejti, i besti, i besimtarve i cili e boni këtë punë zyrtare. Madje, a i shumë më dha më sekunde sa që thamë, dhe gjithë treva të islamë, ku ka djetarë, të merën edhe të shkrujnë hadithin e profetit Azrem, kjo ishte rreth viteve 100 hijri, sepse duhet me mbledhë dhe unë kam frikë, thotë se mos humbi, thotë me shlisët e tjese dhe humbi djetarët dhe humbi dhja, do vdesin djetarët dhe humbi dhe hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam që është shpjeguar si pesë. Madje thamë ato njerëz që do merren me këtë punë, duhet me caktuar dhe më thonë edhe rrogë nga shteti që mos merren me asnjë punë tjetër, po të përkushtohen për këtë punë. Atëherë dhe shofësh, Imam Maliku, Malik ibn Anas shkruajti Medinë. Dhe shofësh gjithashtu Imam Muhammad ibn Selem në Basra. Dhe shofësh Sufjan al-Thauri që janë këto janë emra që ju i keni dëgjuar shumë, por pa ne po ja përmend domethënë se kishte edhe të tjerë përveç tyre në trevat islame. Në Kufë, Imam Auza'i ishte në Sham që shkruajti, gjithashtu Abdullah ibn Mubarak në Khurasan, në Egjypt, në Rej, në Asin, Yemen e kështu me radhë, pra fillon duke u tubu hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam në libra të veçanta. Këtu tani
kjo është edhe tema e sot, e lindi edhe një problem i madh dhe me thonë, në atë kohë, po që Allahu Gjeleshanu nuk po gjohë pas e vetë, se dëruj të vërtetë, dëruj fejnë e vetë. Fillun njerëzit në atë kohë, në pikri që këtë moment, fillun duke shpik hadithe, duke saju hadithe vetë. Ka thamë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ja këpus të ajin e hadith nga vetja vetë në qefi vetë. Djetarët i dinin hadithet, nuk u nga tronin, po kjo ishte problem se u përhapnin hadithet, e shpifurat dhe të sajume, u përhapnin edhe ke njerëzit, edhe sot e kësaj dite ka hadithet shpikura që qarkullojnë. Jo hadithet do të hadithet shpik me fare. Po si ka mundësi, për që në ke fund? Në momentin që fillojnë njerëzit me shpik hadithet edhe me sajume në adres profetit sallallahu alaihi wasallam, gjëra që nuk i ka thënë ose nuk i ka vepru, djetarët caktun se nejtin pra zinxhirin e transmitimit. Për çdo hadith që mërshin, doshin zinxhir transmitimi, deri sa i shënun në për libra, e këtu shkrytën libra dhe transmituzve të hadithin. Bilali, Fetiu, tjetri, janë njerës që kanë transmitu hadithe, atëherë duhet njifet, qovë se Bilali nuk njifet, qovë se Fetiu nuk njifet, atëherë nuk i meret hadithin. Atëherë duhet njifëshin mirë se kush ishin këto njerëz që transmetoshin hadithet edhe ka libra, biblioteka islame, që flasin për biografinë e transmetuesve të hadithit ku të burri xhal quhen. Pra librat që flasin për burrat që kanë transmetuar hadithet. Janë shumë ato dietarë që merren me hadithin sot i mësojnë edhe këto domethënë se janë shumë biblioteke madhe dhe gjerë islame. Asnjë fe tjetër nuk e ka transmetimin edhe zinxhirin e transmetimit siç e ka feja jonë. Për çfarë duhet shpikshin njerëzit? Për çfarë duhet shpikshin njerëzit hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam? Dietar kanë përmend disa arsye. E para, urrejtja që kanë ndaj fesë Allahu xhaleshanu, urrejtja ndaj fesë edhe prishja e fesë. Madje tregohet që në kohën e Abdullah ibn Mubarak kapin një person, e kap shtetin, si ishin normalisht besimtarësh musliman, që rrite një e dy të shpif hadithe për profetin. Imagino, fusta hadithe treme në për tregje, në për punë, në për xhamie, në për amreje, në për besimtarë. Dhe sa e kapon, a i shumë është mërda. Kur doshin me i dhonë dënim, thot, boni qatë doni, thot, edhe me vdek, thot, nuk e kom problem, sepse elhamdulillah, thot, këtë më dhonë, me atë të vetën, shëqyrë, thot, kom arrit, thot, me fut 10.000 hadithe të shpik, me thot, në medin islam. Imagino, 10.000 hadithe të shpik, me i kom sa ju unë, thot. I thot, këj që dhe jetë të dënimi, thot, valla, i thot, nuk e kemi fare, thot, për problem, thot, edhe se kemi gajle fare, thot, sepse Abdullah ibn Mubarak, thot, ka për t'i nxjerr ato. Edhe me gjithmonë Abdullah ibn Mubarak i ka nxjerr gjitha tak, i ka shkruar në libër, i ka bërë qartë gjithë mesin që këto janë hadithe të sajume edhe të shpikme. Kishte rast tjetër që njeriu nga ignoranca, mund të qenë edhe njëri adhurus i devotshëm, po nga ignoranca shpikte hadithe me qëllim të mirë, ka qenë një person muhen xhamin. Thot, kur pash, thot, që njerëzit do t'u largun, thot, nga libri Allahut, e s'po mërshin me librin e Allah. Atëhere, thot, u detyrova, thot, me saju për çdo sure, disa hadithe për vlerat edhe për mirësit e tyre. Duke i shpik vetë hadithe, kush lexon këtë sure, ka kshu e ka ashtu e ka kshu e, duke shpik, sepse, thot, kisha për qëllim, thot, që njerëzit ta kthejnë prapë zemrën ke Kurani. Dietarët e Islamit thonë, nuk lejohet, edhe me qëllim mirë nuk lejohet është prej mëkateve të mëdha, sepse nuk ka nevojë Islami që të shpikësh në fe, edhe të fusësh diçka në fe, domethënë. Në mjafton neve feja si që ka zbrit Allahu Gjeleshanu. Por, këto njerëz janë pra për atyre që minimumi, thonë djetarët islamit, është mëkat i madhë që të thush pra me vedije që kjo është hadith, ndërkoj që aji nuk është hadith prej profetit sallallahu alaihi wasallam. Dikush tjetër ka paston një hadith për shembull, thotë, ania e Nuhut, e dini ju me kohën e Nuhut u përmbyt gjithë njerëzit. Imagjino të shi sa dobët nivelje dhe sa poshtë kanë rakë të që shpikin. Ania e Nuhut a.s. thot kur përbyte gjithë bota, erdi thot në qabe, boni disa tavaf, disa erë tavaf thot rëth qabes, pas ta i thot shkoj edhe në lojnë kodrën gjuti që e përmën kuranë. Pa mirë, i bemi pytin e a ka pas qabe dhe lejtë atë e rekonën? Qabja ka egzistuar më për para, po ka qene shkatru me rindërtoj Ibrahimi a.s. Pra kap e shpike, kap e fute, kap si e si me i bo historin të bukra dhe historin interesante. Ka pas për njerëzve që kishin interes dhe një aje me shpik. Dil të shista i përshamu, kur e ledzova i hadjet shpiku që dita,
El Badhinxhan lima ukile le, ishte një patullxhon, i thot është për atë që hahet. Si pora u zemzemit që është për atë që pihet edhe patullxhoni. Po të shohësh se u çuditë dhe kom qesh me të modhe, se patullxhoni është prej perimeve që s'ka as i vlerë. Nga të gjithë perimet e tjera s'ka as vlera ushqimore. Imagjino, si duket ka shit patullxhon apo ujë dhe thot, "Hajt se ka thon profeti sallallahu alaihi wasallam, kush blet 2 kg patullxhon, kush bëu kështu apo kapë rrej, domethënë deri me këtë mas fillon njerëzit duke rrym, duke rrej." Ose dikush tjetër thot, "El Adas quddis ala lisani 70 nabi." Thot, "El Adas që është ajo thjerza që bëhet supa domethënë çorba." Thot, "Është shenjtëruar thot në gjuhën e 70 profetëve." Hadithi i shpit, hadithi rrej. Ose për shkak të helis është një ushqim që e bëjnë vendet arabe me grune, me kështu me shtyp edhe me brum, thotë el helis, thotë ka disa hadithe për helisin që janë shpikme. Ju janë kova Gjibrilit, se unë nuk isha fuqi, do më thonë, më lodhë të shpia, më tha, alejke bil helis, haj helis, haj ka ta forca shpime. Imaginon, ka për fund hadithe të rejtë në emër profetit alejhi salatu e selam. Gjithashtu, ka pas raste që njerëzit në servilos që për udhejsat. Për shembull ka ndodhur ka qenë një person nga Jahti ibn Ibrahim kohën e Mehdit, Mehdi ka qenë babai i Harun Rashidit, Muhammed ibn Marwan, ka qenë babai i Harun Rashidit. E ka gjetë ka hyrë këy gjasë me dietar, gjasë me nga këto që hyjnë në ditën e përballatës mbretore, e ka gjetë atë të parin e muslimanëve udhëheqësin e ka gjetë duke luajtur me pluma, duke qenë me pluma, kishte pluma. Edhe i thot subhanallahu thot Një servilos të shumë. Ka thonë profetë e rejë, salatu dhe selam, nuk ka garim, thot, vetëm se në shpat, në deve, në kalë, gjithashtu edhe tek shpendë, thot, që janë me kramë. Të shi hadithi është për këto tretë parat, ku ishtojnë e të katërën me i bujqevin halifes. Halife e kapi, se ishte i zjuti, me që në më i zjuta, i edhe më i dishë, më i sa këtë tjetëri. Thot, a kështë që i ka puna, thot, kapin i thot, theri një gjithë lumët. E kapi që ishte duke rrejt, dhe më thënë më servilos, të fut hadithën, pra ne i më kati kësaj punë e shumë i modë. Ka pas njerës cilët për të dukë edhe për të saju, sa që të regohet se dhe njëfë imam Ahmed ibn Hanbel ka qenë nga pjetarët më të mëdhejt hadithit. Po edhe Jahja ibn Muim ka qenë i mjejt me imam Ahmedit të dy në një kohë. Ishin një ditë në gjami të regohet, edhe po një gjosh një person kishte një hytbe edhe fillon. Kam një gjuhë vetë me këto vesh, Ahmed ibn Hanbel, gjithashtu Jahja ibn Muinit, kësi njëftë e farë, ato ishin gjami, me gjënë që amashtruzi. I kam një gjuhë vetë me këto vesh, që më kanë thonë, se kushin e cokë këtë sure, Allahu Gjeleshanu do krijoj për te për shdo fjallë që të thotë një zonë, së qepi i ti është për e Florini, e filloj për dy faqe histori, e a i do bëj këshu në gjemre dhe do bëj ashtu për këtë dhe bëj, filloj të shpik. Këto të shirrishin, shifshin njën e tjetër në sy. Ja, ju kur dëgjoj për mend, apo kanë dëgjuar për te, e shihni një tjetër. Kur mbaroi e kapin kët, çka ishte ky imam, çka ishte dhe i thon, "Po vllai, jam i thon, në me kulturë se ishin dietar të mëdhenj. Po vllai, ty Allahu ta shpërblet të thon që ashtu se nëse kishin dëgjuar një herë këtë çete, un jam Ahmed ibn Hanbel dhe ky është Jahja ibn Muin thon. Të paktën thot mos e transmeto prej nesh, transmetohet prej një tjetri thot. A, subhanallah, thot, unë e kësha një gjuhë që Jahja ibn Muin është, të më thonë, është një randi mëllë, thot, po tash një mu shmenja ta mami, thot. Pësër, thot, në gjithë si përfaqin e tokës, vetëm ju të dy jeni Ahmed ibn Hanbel edhe Jahja ibn Muin, kur njofë 15 veta me e mirën e kuj, thot, subhanallah, imagino të rejt e të bo. Ka pas edhe raste, për shumë, që njerëzit kanë shpik hadithe, sepse janë fanatik për i dietar, ose për një medheb caktum. Për shembull Shia kanë shpik hadithe sa dush, kanë thonë që profeti sallallahu alaihi wasallam ja la porosi që xhilafeti masnit i jepet Aliut. Gjithë ummeti islam e di që ajo punë ju la e Abubekrit dhe s'ka pasni porosi për Aliut, sepse ato janë dhënë mas Aliut dhe gjithë sahabët të tjerë i kujt kanë. Ke rast tjetër për shembull, një Shia, ke rast tjetër, ke midis Shafiive të medhebit Shafi'i, dhe më dhënë musliman, edhe medhebi e Ebu Hanifes, ndjekësit ose nëzënsit e imam e Ebu Hanifes, edhe ndjekësit e imam Shafi'i, ka pas fit në gëmdoja, jo të kato që janë dishëm, për njerëzit që vinë mrapa, që s'kanë dhja rinë duke ongër, aq shumë ka pas fit në sa që kanë fillu të shpik hadithën, njoni që ka thonë.
Ka thonë profeti alayhi salatu wasalam, yati zamanun ala ummati, yati ala ummati rajulun ismuhu Muhammad ibn Idris huwa ad-darru ose sharru ala ummati min Iblis. Ka thonë, do të vinë një kohë, thot, një person, thot, të kimeti im do të kete emrin Muhammed ibn Idris, e Shafi, imam Shafi ju, njëri në rum, njëri djetar dhe kodos të dijes, thot, a i thot e ka emrin Muhammed ibn Idris, por, thot, është më i ndëmshëm për kimeti im, se sa vetë Iblis, kurse, do vinë, thot, një kohë që do vinë një person me emrin e Abu Hanife, gjasme si kur ka thonë profesa sëm duke dhonë profetësi për më mrapa, a i thot është pishtari i medit tim. Pra, këto gjonët i bëjnë fanatikët edhe i bëjnë njerëzit që nuk kanë dije, shpikin edhe me dashi ose pa dashi, devijoj fen e Allahut e Gjeleshanu. Rëndësishme, djetarët e hadithit fillun duke i klasifiku hadithet dhe duke i shkrujt. Edhe mas kësaj kohë, fillun duke u bo hadithet musnet, dhe më thonë librat musnet që janë hadithet me zinxhir transmetimi. Musnedi Imam Tajalisiut, Musnedi Imam Ahmedit, Musnedi Ibn Ebi Shejbes, e këshu në rralë, pra dolin, rrëth viteve 150 i që. Kurse, kur u perfekcionu ta më fare pasaj, dhe më thonë, ishte koha që dolin hadithën e sakta, në hadithën vete, dhe më thonë në libra në vete, si që ishte përshamu Imam Bukhariu, që ka qenë i pari, i cili ka bëdu, dhe më thonë, dhe ka shkruajtë libër, ku ka mbledh hadithët sahih edhe të vërteta. Nuk po themi që vetëm ato që janë ke libri Imam Bukhariut edhe muslimit janë të vërtetat, se ka të vërteta prapë shumë edhe në për librat e tjera. Por, Imam Bukhariut që të dini o të ezër, logaritet libri ti, sahihul Bukhari, logaritet libri më i sakë, për nga saktësia të transmitimit, mas librit Allahu Gjeleshan. Pastaj vjen libri Imam Muslimit. Qa ka këto libra që janë tek sahihul Bukhari, sahihul Muslim, pra nuk polemizohet edhe nuk diskutohet. Ka thënë, imam transmeton imam Bukhariu, mori fund, transmeton imam Muslimi, mori fund. Këto vun disa kushte për pranu hadithin. Madi imam Bukhariu vun një kusht më tepër, 6 kushte, kurse imam Muslimi 5. Përveç që transmetusit e hadithit kishin jetu në një kohë, ai që e ka dëgju për tjetrit, imam Bukhariu vun si kusht që edhe të njifet që ato janë taku me një një tjetrit. Të dihet historikisht që ato janë taku pra, edhe që aji më të rithonë në takimit që e ka bërë. Imam Bukhariu, që ta mbyllim mësimin tonë për sot, si e njësi shkrimin e libri ti. Ty tre fjallë të vokre, që u bëseve? Thot, ishim, thot, bashkë me imam Nesefiu, thot. Djetarë, do të shumë të mëdhej, po prapë në këto ishtë Republikat Rusën. Edhe thot, ishim, thot, tek imam Ishaq ibn Rahuwej, ishim të ty, thot, të ty. E profesori jo, thot, në tha, sikur, thot, o vlezër, thot, të kushtu përkushtohet edhe të shkru të i libër në hadithet sakta. A ty, thot, ngelin me, nuk kalon shumë kohë, thot, më doli në ndër, thot, imam Bukhariu, më doli në ndër, thot, sikur, shof të dërgumin e Allahu, i cili qëndrote aty, thot, edhe unë, thot, kisha një freskuse pra nga ato, edhe sikur i boja freskë profetit sallallahu alaihi wasallam i largoja pra papën. Kur pyeta thot, ato shpjeguesit e ëndrave më thanë që ti do të jesh ai i cili do ta rrush hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam nga gënjeshtrat. E thot, fillova thot me mbledh librin tim, fillova me mbledh. Thot në parathanin e tim për çdo hadith që kam shënuar atë libër. Imagjino qa interesimi dhe qa përkushtimi, për çdo hadithu, kam morë avdes të vetën, kam falë dyre kati stihare në vetë, thot, edhe i kam bëhë dua Allahu Gjeleshanu a ta shanoj, a mos ta shanoj. Deri sa më ka dalë në pahë, thot, që ta shanoj hadithin. Për çdo hadith, mira hadithën, duke falë dhe dyre kati stihare, duke morë avdes. Deri sa e kompletoj librin në atë që është sot. Qa mund të thonë juve vlezën, për këtë djetarë ka ishtë mund, edhe për këto vepra ka ishtë doja që kanë bëhë këta njërezë. Me lejnë Allahu Gjeleshanu, ne do të vazhdojmë edhe pak në këto tema, por në mësimet e ardhshme do të kalojmë, do me thonë, kur të mbyllim edhe këtë temë, sepse fillon, thamë që filloj u shkrujt hadithi, dhe kjo ishte historiku i shkrimit hadithit, si që përmenem edhe në kalume, edhe në këtë rallë, por me lejnë Allahu Gjeleshanu, do të kalojmë të i temë tjetër në mësimet e ardhshme,
e cila do t'jetë për vllazërinë. Për vllazërinë, për dashurinë që duhet me pas për muslimanin, domethënë, histori për sahabët, edhe hadithe të bukura të lezeshme, siç kemi thënë, gjithmonë shkurt pa e zgjatshëm. Zoti ju shpërblet dhe Zoti ju nderoft. Allahu ju dhënë çdo mirësi të dynjasë dhe të ahiretit. Amin.